Cila është dega që studion? Dega që unë studioj është inxhinieri kompjuterike. Atëherë dega unë që studioj quhet informatik biznesi. Ishte plotësisht zgjedhja jote apo ju kanë orientuar edhe prindrit? Në fakt të them të drejtën, si të gjithë prindrit shqiptar dhe prindrit e mi donin që unë të shkoja se s'bën në një degë mjekësie. Por duke qenë një tip që dua shumë që të ndjek ëndrat e mia, zgjodha që të kisha një degë që është me vërtet koherente dhe zgjodha inxhinierin kompjuterike. Normalisht, si prindrit shqiptar, gjithë duan që të shkojmë tek pjesa e mjekësisë, pavarësisht notave që ishin goxha të mira, unë duhet isha pak ndryshe. Dhe prandaj zgjodha informatikën e biznesit, që është konsiston në shumë gjëra njëkohësisht. Nuk është vetëm informatikë apo nuk është vetëm ekonomi dhe financë, por i përfshin të dyja gjërat dhe të lejon më shumë që ti të krijosh atë mjedisin tënd ku mund të krijosh gjëra që ti do dhe të gjesh veten aty. Je kënaqur me degën që ke zgjedhur për studiuar apo mendon që në të ardhmen mund të ndryshosh profil? Të them të drejtë, nuk e mendoj që mund të ndryshoj profil, sepse, si që dim, teknologjia sa më shumë po vjen edhe po avancon. Dhe shpikërisht kjo gjë që mua më shtyn akoma më shumë që t'i futem në brendësi studimeve të degësime, edhe normalisht që të vazhdoj atë. Normalisht, unë jam student e vitit të dytë dhe besoj se kam bërë atë zgjedhjen time se çfarë do bëj dhe normalisht që ta vazhdoj. Por në të ardhmen, do të thoja që gjithë ato hobi që unë kam pasur gjatë gjithë kohës që e vogël, do doja që të krijoja diçka që t'i përfshin të gjitha këto, dhe jo vetëm të flisja për informatikën e biznesit, apo të shkoja dhe të ulesha në një zyrë, të ulem më saktë, në një zyrë për programim. Kështu që mendoj se do bëj gjëra më shumë se vetëm deka ime. Sa kohë shpenzon në auditor dhe duke studiuar? Në auditor, normalisht, pas Covidit, jemi rikëthyre që të gjithë që bëjmë në gjithë ditë të javës dhe varet si pas orari 4 ose 5 orë. Ndërsa studimet e mija varet në vërsi të lëndëve, por mund të arrin 1, 2, 3 orë, diçka e tjilë. Atëherë në auditor, ne kemi gjithë ditë, le të themi që zgjedhim një lëndë për të bërë, kemi aty leksione, gjithashtu në jepet kohë e lirë për të mësuar, mund të jetë diku tek nga, do më thënë, 3 deri në 4 orë, por ne kemi, do më thënë, të lirëshme që të shëndrojmë aty sa të duam, dhe normalisht kemi librarinë ku mund shkojmë edhe të mësojmë, kemi gjithashtu pjesën e kompjuterave ku mund të kërkojmë gjëra që ne na duen, dhe çdo gjë mund të arrim dhe aty në auditor, por gjithashtu edhe në shtëpi. Paralelisht me studimet, e ke të mundur të bësh një punë me kohë të plot ose të pjesëshme? Të them të drejtën, e kam provuar që të bëja një punë me kohë të plot dhe nuk ja dilja dot, sepse dega ime është me vërtet shumë e ngjeshur, por me kohë të pjesëshme pa. Koha e plot kërkon goxha angazhim, për personalisht, pasi të doja që t'ja jepja atë gjithë shkanë time punës, por në të vërtet tani është koha e mësimeve dhe është koha e shkollës, kryshë personalisht nuk të doja që të bëja atë full time, dhe më thënë gjë gjithë kohës, por një pjesë part time besoj se do ishte goxha mirë, për shembull unë u përposha këtë verë që të punoja, e arrita me goxha sukses mund të themi, por tani do doja që të angazhohesha edhe me gjërat e tjera që unë kam për të bërë, kështu që nuk më del koha për të gjitha njëkohësisht. Banon me familjen në Tiranë apo vetëm? Jam me motrën time të vogël. Unë banoj me familjen, me gjyshrit e mi. Është rritur kosto e jetesës tënde para një viti nga sot? Shumë, realisht shumë. Më vjen shumë keq ta them këtë gjë, por me ndryshimin e çmimeve, me ndryshimin e çdo gjëje, sidomos në Tiranë, normalisht edhe jetesa ime ka marrë një ndryshim shumë të gjerë. Normalisht, kudo mund të ndihet si student, si qytetar, si një qytetar i ardhur nga një qytet tjetër në krye qytet, sepse ne shohim që kemi rritjen e çmimeve, si ashtu në ushqime, në jetesë normale, si për shembull në Shira, që kam dëgjuar nga miqtë e mi dhe nga shoqet e mia, gjë që tregon shumë sepse që është bërë një ndryshim goxha i madh para një viti dhe tani. Cilat janë problematikat që has më shumë një student në Tiranë?
Mendoj që në radhë të parë është ekonomia, sepse me aq sa kam parë, duke parë dhe nga shkolla ime dhe nga shkollat e tjera, të gjithë studentët janë të ardhur. Janë shumë të pakët ata që jetojnë në Tiranë dhe pikërisht nga që janë të ardhur dhe dihet që kushtet ekonomike të familjes së tyre mund të jenë mesatarisht ose të ulta. Në rrethin tim shoqëror, një shumë pak persona që mund të kenë të ardhurat e larta. Dhe është pikërisht kjo gjë pse studentët përballen me realisht vështirësi ekonomike në radhë të parë, por mendoj që është edhe vështirësia e shoqërisë. Është më shumë pjesa e qiras, që gjithë cili prej nesh konsiston në dhënjën e në fund të muajit, gjithashtu konviktet nuk janë aq fort të mira, le të themi. Gjëja tjetër është pjesa e kostos, mund të themi të transportit që kemi ndërmjet qyteteve, pasi unë nuk jam nga Tirana, dhe normalisht aty është bërë gjithashtu dhe një rritje tjetër e këtyre transporteve që duhet shkojmë, për shembull, të takojmë familjarët tanë, dhe mendoj se këto janë ato gjërat kryesore, gjithashtu edhe tek pjesa e shkollës është edhe pjesa e librave më së shumti, që konsiston në një kosto të caktuar. Por çfarë mendon se shpenzon më shumë një student në Tiranë? Mund të jenë shpenzime vetjake më së shumti, pjesa e të ngrënit, sepse mendoj që kjo pjesa e kafeve ka dalë pak nga moda, sepse dhe gjithë të rinjtë po e kuptojnë se sa e vështirë po bëhet kjo jetesa jonë. Personalisht, çfarë shpenzojnë më shumë nga ana monetare, nuk është se jam një person që shpenzoj shumë, përpiqem që ta kontrolloj pak atë pjesën e buxhetit tim për të ardhmen time, por gjithashtu edhe për atë verën që vjen edhe që gjithë secili prej nesh do të lëvizë nga pak. Por do thoja që më shumë shpenzimi kohori imi është vajtja për në shkollë, që pavarësisht kësaj e bëj me gjithë qejf, sepse mezi po presit filloj dhe viti shkollor, tani akademik, pasi këm gjithë gjëra në plan për të bërë, edhe mezi pres, por që po, shpenzimi më i madh imi është pjesa për të vajtur në shkollë. Jeni pajisur me kartën e studentit dhe a ju redukton ajo shpenzimet bazike të një studenti? Unë personalisht nuk e kam kartën e studentit, por disa nga miqtë e mi e kanë atë dhe të them të drejtën nuk janë shumë të kënaqur nga karta e studentit. Patjetër, kartën e studentit ne kemi marrë që në vitin e parë, gjë që na erdhi direkt nga shkolla, sa shkuam, domethënë sa u bën pjesë e universitetit. Normalisht marrim disa ulje relativisht të vogla në disa gjëra që në shpenzime që mund të jenë për veshje, në ushqime, në diçka të tillë për bizneset e caktuara, por që fort mirë do të thoja që mund edhe të bëjmë më shumë për ne, për studentët. Për të shkuar në universitet, përdorni transportin publik apo atë privat? Publik me urban. Në fakt, ne përdorim të dyja, sepse në fakt shtëpia ime është paksa larg nga shkolla dhe normalisht për të vajtur deri në një pikë të caktuar unë përdor transportin publik dhe pastaj shkolla gjithashtu na lejon dhe na ndihmon shumë për të vajtur në facilitetet tona në kampus me anë të transportit privat. Le të shtojmë pak nota humori këtij pyetësori. Po për shopping dhe argëtim, sa shpenzon në muaj një student? Një student për shopping dhe të marrë një mesatare të përgjithshme, mendoj që u shpenzojnë shumë pak. Dërsa për persona që janë të afektuar si unë, pas shopping mund të shpenzojnë shumë. Por që, si që lartë përmënda, është ndikon shumë pjesa ekonomike dhe është pikërisht ajo që i ka detyruar dhe studentët dhe rinin shqiptare që argëtimet e tyre t'i lënë më njanë. Relativisht një shumë të caktuar, nuk do t'a jepja eksakte pasi çdo muaj nuk është e njëjta që ka disa muaj që shpenzojmë një çik më shumë se normali dhe pastaj e shikojmë që nuk jemi aq mirë dhe normalisht nuk shpenzojmë më. Por çfarë do thoja që shpenzojmë më shumë është tek pjesa e librave ndoshta dhe gjithashtu paksa nga veshjet që ti ndryshojmë nga pak. Masterin do ta ndjekësh? Po, mendoj që po, sepse degës ime i duhet masteri, realisht. Normalisht po. Ke menduar të ndjekësh në vënd apo jashtë? Preferoj shumë që të shkoj jashtë, shumë. Sepse
më ka mërzitur Shqipëria, më vjen shumë keq që ta them këtë gjë, por realisht më ka mërzitur. Nuk e kam vendosur akoma 100%, por ajo që unë dua në të vërtetë është që të shkoj jashtë për master, të mbaroj atë 2 vjeçarin apo 1 vjeçarin sa do të jetë andej dhe normalisht të kthehem përsëri këtu, që të ndihmoj edhe vendin tim, por që edhe të krijoj ato gjëra që unë dua këtu. Një këshill për të gjithë bashkëmoshatarët që po ju ndjekin në Mirëmëngjes Shqipëri, se si të menaxhojnë dinamikat e një jete studentore. Një mesazh. Mendoj që gjëra kryesore që rinia e sotme duhet të evidentojë në mënyrë absolute është stresi i tepërt. Sepse e kam parë që shumë rini është shumë mbytur nga stresi, nga depresioni, nga ankthi, për shkaqe të ndryshme. Dhe është pikërisht kjo gjë që i step që të bëjnë shumë gjëra. Dhe duke marrë dhe shkas nga vetja ime, merrni një gjë me shumë sportivitet dhe do jetë shumë mirë çdo gjë. Shumë këshilla mund të jep, ja, por gjëja kryesore që unë do të thoja është mos u stresoni për asë edhe një gjë, por gjithashtu jepni më të mirën tuaj për të arritur ato çka ju donit dhe ato çka ju keni si pikë synime për të ardhmen tuaj. Por gjithashtu kur mos haroni që të jeni në atë pjesën e shefit gjithashtu.